Dashuria e parë e autorit shqiptar Arben Nestur Prifti ishte ndër librat më të lexuar dhe kërkuar të kësaj jave. Një roman plot e përplot me fantazi ku ngjarjet e përshkruara janë imagjinare ose produkt dhe fantazi të autorit. Në këtë roman përfshihen ngjarje, vende, biznese, kompani që autori I vënë në jetë me individ kryesor në çdo situatë, por gjithmonë duke përdorur imagjinatën e tij. Libri Kaosi qet I shkrimtarit Carlo Veronesi është një tjetër roman I kërkuar edhe për këtë javë. Ky roman I heq maskat e njerëzve në përditshmëri. Autori të glaboron që në faqet e para të historisë së personazhit Pietro Paladini, I cili pasi humbet gruan, nis të vëzhgojë në thellësi jetën dhe përditshmërinë e vajzës së tij. Nëse në pamje të parë libri duket një melodram, romani përfundon në një dram qesharake. Përmes mjeshtërisë së rëfimit dhe detajeve që vijnë në këtë histori. Ndër librat më të kërkuar për fëmijë ishte ai autorit Ando, I titulluar Skiçi, që përkon me emrin e personazhit kryesor. Me emrin e pazakont dhe me një familje të krisur dhe ca sjellje vërtet skiç, ai nuk do ta ketë dhe aq të lehtë ti bëj vend vetes mes nxënësve të tjerë, por I gjithë ky rrugtim do t'ju argëtoj pafund.